Rikthyem në këtë pjesë të dytë në Studio Live, do flasim për disa denoncime të forta që janë bërë nga avokati Idaj Beqiri që kanë në studio, por shkurtimisht duhet t'ju njohë me titujt dhe rikthehemi menjëherë me bisedë. Forcat e Reneas kanë zbarkuar pak më parë në qytetin Elbasanit dhe sipas informacioneve rrethuan dhe po kontrollojnë tregun agroushqimor në pronësi të Fisit Çelaj. Deri tani janë shoqëruar edhe 4 persona. Euro po vjen rënien pikat në kursin e këmbimit me lekun sipas kursit zyrtar të këmbimit të Bankës së Shqipërisë. Euro këmbyen me 112.83 lek, niveli më i ulët historik së bashku me atë të 28 dhjetorit të vitit kaluar. Seansa e parë gjyqit të themelit dështoi për herë të dytë në gjykatën e posaçme, shkaku bë mungesa një prej të pandërorëve, Jonida Zeqo, e cila ndodhet në arrest të shtëpie, por që policia nuk e ka gjetur ende. Jam nga nisja zyrtare fushatës elektorale për zgjedhjet e 14 majit, Partia Socialiste ka vendosur një strategji ndryshe. Elektorati do takohet me grupe të vogla pa bujë. Gjashtë vite me radhë.